Vazhdojnë tenime pas ditë në tribunë, shkoa tani për Gentën e cila është në lidhje drejt për drejt me drejtorin e Akademisë së Arteve, e të shohim se cila do të jetë e veçanta e kësaj akademie, e cila është e para në Kosovë. Përshëndetje Genta. Përshëndetje Mirjeta për ju dhe gjithë shikuesit, si që the edhe te gjendemi në ambientet e Kosova Art Akademi, institucionet më të riarsimor në Kosovë, ndërsa për të folur për programin që ofron kjo akademi dhe gjithë shka tjetër, afër meje kam edhe drejtorin e kësaj qendre, zotrin Shaban Bujupaj. Përshëndetje, zotri Shaban, mirësi. Përshëndetje, mirësi keni ardhur, falenderojmë. Faleminderit juve për pranimin. Më tregoni çfarë programi ofron Kosova Art Akademi? Kosovo Art Akademi ofron tri programe studimi, design, design grafik multimedia dhe fotografi. Na tregoni çfarë risie ka sjell kjo akademi në Kosovë që i ka munguar më herët? Kjo akademi ka sjell shumë çka, tu e ditë çdo ardhshës që e don artin dhe ka dëshirë të studiojë artin, me siguri edhe pak a shumë se çka ofron. Arti italian ka dhënë shumë emra të mëdhej Evropës dhe botës, kështu që do të thonë, na jemi të privilegjuar që kemi sjell një akademi të tillë edhe në vendin tonë. Duhet të di se kjo akademi ka mas e 200 marrëveshje bashkëpunimi në Itali dhe në për vendet ndryshme të botës, kështu që edhe na kemi sjell këtu në Kosovë që pa marrë parasysh programet që ka design ose multimedia dhe ka edhe fakultete tjera që kanë, e po prapë se prapë programi është plotësisht i ndryshëm. Plotësisht i ndryshëm. Sa që keni një program italian, a të regoni kush janë bashkëpunëtorët që keni arri kontakte që të realizoni këtë akademi? Po, dhe ministri i kësoj akademie është profesori Robert Dozanelli edhe Valmir Bujubaj. Këta janë bashkëpunëtorë dhe pëthonë pandashëm që meni bisedhe si për lidhe me artin kosovare dhe italian, për bashkë që të sjellin atë akademi që ka në Itali me sjellin Kosovë. Të regom, sa është kapaciteti i kësoj qendre, sa student mund të përfshien? Po, në si fillim e kemi para pa 90 student, deri 100 që plëtsuar, do më thonë 30 studenta për program. Kështu që për momentin konkursi është i hapur dhe sa plëtsuar ka paraqitje, ka interesim, tjarë zakonshëm. Cilat fusha ka ma shumë interesim? Ma shumë të ka fotografi, pasi që kjo program është e risi për vendin tonë, që të është të vendin tjera mësuat vetëm si land, vetëm si program. Qësa ku ka njësur regjistrime? Regjistrimi ka fillue, ka mbarimi i korikut, kërë kemi marrë veç akreditimin, interesim ka, apliku kanë mirë, dhe rejë sa do të zgjas aplikimi, dhe në cilën kohë? Po, na kemi para pa që dhe me një nëndorë me fillu me një gjerata, pasi që ta është për momentin e kemi ekspozitën, to përgatitje teknike duhet me bo, edhe me fillu me një nëndorë. Flasim pak për stafin, për profesorët që do të gjerojnë, kush janë ata dhe si është bërë për zgjedhja e tyre? Për zgjedhja e tyre është bërë pak jo që ashtu si kemi pas dëshirë, na, për asy se na nuk kemi pas drejt konkursi, me po kemi shku me propozime të miqve që kemi pas, të na propozu për shabë një emën që është bukur, në më thonë që ka një ori për lidhje me pedagogjin në arsim, që që kemi shku, kemi sedu, me ta kemi po paka shumë që i përshtatë këtyre programeve për momentin si fillim me startuë të këtë akademi. Mirë për sërë të thonën që për staf vendor në amurëm të ardhme me shpallë konkursin, nëse këta përshamë të reguin interesimet dhe punë të madhe, në bashkëpunojmë me ta, mirë po prapë se prapë në kemi stafin që vjen ka Italia, që kur koordinuar, në më thonë, dy kultura, besë që kanë marrit që limin të eduon, atë si mendojnë. Po cilat janë në kushtet që ju ofrojnë studenteve që do studiojnë? Kushtet e mendimi e marrë që objekti me aparatur, me inventar, me qka dhe që ti duhet studentit, është me standarde evropiane. Nuk besoj që ka kun Kosovë dhe qka më mirë, besojmë që kemi panën për shkolla tjera Kosovë dhe jashtë Kosovë, jo i plesën kushtet më mërmesi maksimali janë.
Flasim pak edhe për programin e këtij institucioni, studimi bachelor bëhet këtu. Po, ai master? Po, studimi bachelor është domethënë si program, si fillim, pasi vetë duhet të mkryj gjenerata e parë. Kjo përparësi të mëdha, po kjo akademi është se studenti mundet një vit me studiuar në Kosovë, tjetër vit mund të shkojë në Itali. Edhe në Asildës. Si mund të bëhet kjo, me anë të bursave apo si? Kjo do të thonë ka më bëhet, do të thonë në mënyrë të rregullt, ka më pas vizën çdo student, pasaporti ka më pas për ambasadën italiane, na kem shtetin e madhe, kem ka ambasadën italiane, që në inaugurimin e ekspozitës ka edhe ambasadori italian, që do të thonë ka shpreh edhe shpirin që më në një muë, që ka kemi në një bujë. Kështu që dhe bëtëm pasi është për studenti ka mundësi me vardu shkollën këtu, me vardu edhe në Itali, edhe më këty. Kjo ka me marrë dhe bëtëm diploma dy fisht, ka me marrë diploma kosovare edhe italiane. Po përveç shkollës italiane, diploma e studentëve mund të njëtë edhe jashtë akufive italian? Ja, që aty është përparësia madhe se, më thonë, kur studenti ka me shku me kry praktike në kryesisht në Itali, ka me shku me pa punën e studentëve italian, që me siguri ka me shku edhe në Kinë, ka me shku edhe në Vietnam, se ka me pas të më thonë, se livis e studentave edhe tuan me shku atje dhe tyne, për shumë për mardë, tuan në akademin tonë, pasi që është plan programi i njëjtë. A mendoni se gjatë viteve të ardhme do të rritet edhe kapaciteti për pranimin e studentëve? Ne kemi nacionime se besoj se me punën tonë që kemi treguar, studenti vetë ka më pas se çfarë punë zhvillohet, besoj se ata kanë më sjell vet. Ai që ka, do të thonë, dëshirë me studiu artin, ka marrë këtu. Shojmë. Inaugurimi i kësaj akademie është bërë 20 më herët të shtunën dhe është bërë me një ekspozitë që është hapur këtu, gjendemi në këtë ambient. A mund të shme nga të regu pak për ekspoziten? Po, ekspozita është që mendojmë që është shumë e qëllume që në këto e kemi para pas që sa kuo, mirë po në kemë pas edhe një evenimend tjetër me qëfaq, që kemë pas në mërë me qëfaq edhe modën italiane, studentve italianë, në më të një lapë, ka për eshe mirë po në atë kuo kënë në këto këtë qeshët, këtë në zorona, atër ato e kemi shtypë një kuo manej, kështu që për ekspozitë veç paka shumë kënë pregaditur edhe kemi organizuar ata që kanë pa, ata mund me shpërë mendimit të tyne, opinionit të tyne, besoj që është një ekspozit një aftë e mirë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit të bëjush. Të dashur shikues, besoj që u informuat me ato se çka është programi i Kosova Art Academy, tashmë linjen ja kaloj mirë. Faleminderit gjenta shumë për këtë intervistë, këto informacione, ne besoj që nesër do ta kemi edhe ekspozitën të cilën dashmë më të më do ta fillosh të realizosh me kolegon kameraman të cilën jeni pra bashkë në këtë teren. Ju dëshiroj punë të mbarë.